Opozita akuzoi sërish qeverin se po zvarit botimin në fletorën zyrtare të vendimin të gjukatës kushtetuese që e rëzoi si antikushtetues aktin normativ për shtyrje në hyrjes në fushi të ligjit për statusin e nëmpunësi civil dhe për këtë qëllimi është i qartë. Qëllimi vetëm është që ky vendim të mos marë fuqi deri sa mazhorancat miratoi dhe anulimin e vendimit të gjykatës kushtetuese. Edhe këtë anulim ta bëj me ligj. Ndërkohë që mira vet janë larguar nga puna në mënyrë antikushtetuese, qeveria vazhdon me largimet e palishme me pretendimin se vendimi i gjykatës nuk ka hyrë në fuqi. Nën kryetari i Komisionit të Ligjeve Oerd Bylukbashi kujtoi se mosbardhja e vendimit është një vepër penale dhe për këtë përgjegjësi do të përballen me ligjin. Kjo pengmarje e vendimit të gjykatës është pengim i zbatimit të vendimit të gjykatës. Kjo përbën vepër penale dhe dërnohet nga kodi penal. Përgjegjësi direkte për këtë mban drejtoresha e qendrës së botimeve zyrtare dhe ministri i drejtësisë që ka atë në varësi. Demokratët thonë se gjykata kushtetuese ka dërguar vendimin të zbardhur që në datën 5 shkurt dhe sipas detyrimit të kushtetutës, vendimi duhet të ishte botuar brenda fatit 10 ditor, pra në 15 shkurt.